Boeing SHBA, një pioner i prodhimit dhe shtylla kurrizore e sektorit të mbrojtjes amerikane, po përballet me një perspektivë dikur të paimagjinueshme, një ulje të vlerësimit të kredive të këshia. Giganti i avionëve do të publikojë detajet e dërgesave të avionëve të tij për muajin maj, me analistët që presin për porositë të jenë zhgënjyese. Pyetja kryesore është nëse kompania do të jetë në gjendje të rifillojë dërgesat dhe bashkë me to dhe fluksin e lirë të parasë në gjysmën e dytë të vitit dhe të shmangë një ulje të klasifikimit, shkruan Financial Times. Rënja e numrit të dërgesave, dështimi dërgesave të avionëve dhe pamja e paqartë i mëkëmbjes dhe periudhe e zgjatur e borxhit të lartë në lidhje me të ardhurat citohen nga agjencitë e vlerësimit si faktor që mund të çojnë në një ulje të tillë të vlerësimit të kredive të këshia. Rrjedhimisht një vlerësim i tillë do të nënkuptonte financimin të shtrenjtë. Masia e madhe strukturës së saj të kapitalit me pothuajse 58 miliard dollar borxh total mund të jetë një kafshatë e madhe edhe për kreditorët më të gatshëm dhe kjo shkakton luhatje të çmimeve. Ndërsa menaxhimi i kompanisë thekson rëndësinë në ruajtjes së statusit të saj të nivelit të investimit, analistët dhe investitorët presin që kompania të shmangë një ulje të vlerësimit nëse është e mundur. Menaxherët e fondeve që mbajnë bonot e Boeing thanë për Financial Times se një bilanc i asaj madhësie do të kishte shumë sfida për t'u financuar në një treg me rendiment të lartë, si dhe do të ishte një tranzicion shumë i vështirë për kompaninë. Giganti i linjës aerore është duke u ngjitur në kufin të shkallës së investimeve, pasi Moody's ju bashkua agjencive të tjera të vlerësimit në uljen e tij në Baa3 në prill, niveli i BBB- në agjencitë e tjera kryesore. Moody's, S&P dhe Fitch e ulën perspektivën e tyre për kompaninë negative, një lëvizje që mund të sinjalizojë një ulje të mundshme në rishikimet e ardhshme.